Kur të rikthyer në punë gjithmonë kemi pak probleme. Duam energji që të rikthehemi në punë, shpesh pas pushimeve kërkojmë pushime për të rikuperuar veten, por ndjekim disa këshilla nga psikologja Enida Perlala se si të kthehemi në punë me energji. Mirëmëngjes të dashur teleshikues. Ditën e sotme jemi me psikologen Enida Perlala. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mersi. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve. Dhe do flasim për pjesën e rikthimit nga pushimet në punë. Sa është vështirësia dhe sa të lehtë kemi ne të ambientohemi. Dhe doja ta nisa me këtë pyetje në fakt dhe intervistën se sa të lehtë kemi ne të ambientohemi me ambientin e punës pas pushimeve verore. Atëherë, të gjithë në fakt e duam shumë atë periudhën kur nuk na duhet ta vendosim alarmin e zgjimit në mëngjes për të nesërmen. Duhet të mendojmë vetëm kush është aktiviteti radhës që duam të kryejmë të nesërmen, cilin vend do vizitojmë. Dhe sigurisht që për të gjithë ne më pas është vështirë të dalim nga ky habitat, nga kjo ky relaks që ne kemi krijuar. Sigurisht nga ana tjetër, na pëlqen shumë ajo periudha kur nuk kemi një disiplinim kohor. Kur gjatë ditës së merrem vetëm me aktivitetet që ne pëlqejmë dhe jo ato çfarë duhet të bëjmë detyra të ndryshme etj. Kështu që rikthimi në normalitetin e punës, në ato detyrat e përditshmërisë në punë sigurisht që është I vështirë për të gjithë. Nuk është për të marrë shqetësuese, pasi është në natyrën njerëzore që dy ditët e fundit të pushimeve të ndjejmë atë ankthin e rikthimit. Kështu që sigurisht që është e vështirë për të gjithë, por nuk është shqetësuese. Cilat janë ato që na shqetësojnë më shumë të rikthehemi në punë, është lënia e pushimeve, rikthimi I rutinës, apo ndoshta dy javë nuk janë të mjaftueshme për të shplodhur? Në fakt, fjala pushime ndonjëherë keq kuptohet me pushimin fizik, pra koha fizike që ne nuk jemi prezent në ambientin e punës. Por në fakt, duhet kuptuar që nuk ka të bëj me numrin e ditëve që ne jemi pushim dhe nuk jemi fizikisht në punë, se sa me çlodhjen e trurit në vetvete. Çfarë do të thotë kjo? Shumë individ janë me pushime, por ndërkohë janë aty duke kthyer përgjigje në emaile, janë duke lexuar emailet që kanë ardhur, janë duke kontaktuar me punonjësit, me kolegët ose ndoshta dhe me persona të tjerë që kanë të bëjnë me punën e tyre. Dhe sigurisht në këtë rast nuk është se kemi pushuar. Pra, është thjesht një gënjeshtër që ne I bëjmë vetes që ne jemi me pushime, por në fakt jemi duke punuar. Të pushojmë nuk ka të bëjë shumë me numrin e ditëve që ne kemi pushuar, se sa me relaksin total që ne marrim. Pra, fikja e çdo lloj telefoni, çdo lloj rrjeti social, të përqendrohemi tek pushimet, të relaksojmë prej vërtetë trurin. Kjo është një pikë që duhet theksuar shumë, sepse ngatrojmë numrin e ditëve me kohën që ne japim vetes për të relaksuar vërtet. Cilat janë profesionin që e vuajnë më së shumti kthimin në punë? Sigurisht që të gjitha profesionet vuajnë rikthimin në punë, sepse sado e dashurojmë në punën që bëjmë, sado ta duam punën që bëjmë. Rikthimi nga ajo periudha kur ne nuk kemi asnjë lloj detyre na ndikon, sigurisht që na ndikon, është shumë e rëndësishme që pushimet që ne realizojmë të fillojnë në momentin kur ne kemi kryer të gjitha detyrat në punën që bëjmë, pavarësisht profesionit që ne kemi. Lënia e disa detyrave përgjysëm për të filluar pushimet do të ketë një vështirësi më të madhe në rikthimin, sepse ajo e para që do na vinë në mendje është ajo detyra që ne nuk kemi realizuar pas rikthimit. Sigurisht që aktualisht në periudhën që ne ndodhemi dhe në situatën pandemike që aktualisht ekziston, rikthimi në punë I profesioneve ku duhet punojnë me shumë individ është pak më I vështirë. Pra përballja me rregullat e reja, studentët nxënësit që do ta quaj një periudhë tranzicioni për ata sepse kanë bërë një periudhë të gjatë lockdowni, mësuesit gjithashtu. Pra janë disa profesione që aktualisht ndryshe nga vitet e tjera ne psikologët japim disa këshilla të reja për rikthimin në punë. Cilat janë simptomat ose shenjat që vënë re individit që kthehen në punë, por që nuk janë gati për punë, domethënë shqetësimin që ata mund të kenë? Zakonisht rekomandohet që rikthimi në punë të mos bëhet direkt në ditën e fundit të pushimeve. Pra nëse ne jemi në dieni që punën do ta fillojmë të hënën, rikthimi të bëhet të shtunën, ndoshta jo të dielën, nuk rekomandohet të bëhet të dielën,
që të na jap kohë të mendojmë detyrat që duhet të kryejmë të hënën në punë, ditën e parë të punës. Ajo çfarë shumë individ vënë re është mos përqendrimi, mungesa e përqendrimit në punë, dëshira e madhe për qëndrimësisht me pushime, ndoshta jemi aty gjatë gjithë kohës duke komentuar pushimet me kolegët, por kjo gjithashtu konsiderohet dhe ndihmuese. Ditët e para nuk rekomandohet ne të futemi vrullshëm në profesion, të realizojmë detyra të vështira, pra shumë rëndësishme t'i marim hap pas hapi, të kryejmë ato detyrat e vogla që e dim të sigur që do rezultojnë të suksesshme ditët e para për të rritur atë motivimin, sepse mungesa e motivimit dhe mungesa e përqendrimit janë dy faktoret kryesor me cilët ne përballemi në rikthimin në punë. Po situata e Covidit, sa e ka vështirësuar rikthimin në punë të shumë profesioneve të ndryshme, ju përmendët pak më parë dhe pjesën e mësuesisë dhe pedagogëve në fakt. Siç e theksova që parë, është një periudhë tranzicioni si për nxënësit, studentët, mësuesit dhe pedagogët. Sepse kanë bërë një periudhë të gjatë lockdown, ndoshta përshtatja do të jetë pak më e vështirë dhe pak më graduale. Sigurisht që do përballen me rregulla të reja që fillimisht janë rregullat e higjienës, ruajtja e distancës, është shumë e rëndësishme që do doja shumë të theksoja është që distanca të shpjegohet shumë mirë nxënësve, atyre që fillojnë shkollën për herë të parë, moshave të vogla, pasi distanca të jetë fizike dhe jo psikologjike. Kjo është një diferencë që duhet bërë dhe është shumë e rëndësishme. Duke qenë se duhet të ruajtur distanca dhe ruajtja një rregullore të caktuar, i përballë nxënësit dhe mësuesit me detyra të reja që nuk kanë qenë në vitet e mëparshme, dhe sigurisht një habitat i ri gjithmonë na sjell ankth, na ndikon deri në një periudhë përshtatje më vonë. Doja të ndalesha pak te këshilla, se çfarë do këshillojmë për të gjithë personat, në fakt ata që kthehen tani në punë, por dhe ata që janë në punë dhe po përjetojnë këtë shpërqendrimin nga puna. Okej. Okay. Fillimisht e theksova që rikthimi duhet të jetë 2 ditë përpara se sa ne të kemi datën e fillimit të punës, që ne jemi në dieni që do ta fillojmë. Pasi është shumë e rëndësishme që të kryejmë edhe ato detyrat e vogla që kemi në shtëpi, të lëna përgjysëm. Pra, të përgatisim, të përshtasim ambientin ton të para fillimit të punës në mënyrë që të jemi më të motivuar. Ditët e para në punë të kryejmë ato detyrat më të lehta që ne kemi, detyrat ndoshta të lëna përgjysëm para fillimit të pushimeve dhe detyrat që ne na japin sukses, pra do të rezultojnë të suksesshme. Jemi të sigurt që janë të suksesshme si detyra që të na motivojnë për ditën pasardhëse. Java e parë gjithmonë do jetë pak sfiduese për të gjithë, pasi është ai ndryshimi i periudhës së pushimeve me periudhën e rifillimit të punës. Është e rëndësishme që të zbatojmë oraret e pushimit në punë, të mos përfshihemi vrullshëm, pavarësisht objektivave që ne kemi vënë vetes për një sezon të ri pune, objektivat mund të jenë shumë të mëdha, por hapat duhet të jenë të vogla fillimisht. Pra me detyra të vogla ne mund të arrijmë objektiva të mëdha. Nëse ne ndërmarrim direkt hapa të mëdha, mund të vetë ngarkohemi më tepër. Mund të duket e çuditshme, por rekomandohet nga shumë studiues që planifikimi i pushimeve pasardhëse ndihmon në relaksin e rikthimit në punë pas pushimeve paraprake. Që do të thotë, planifikimi i pushimeve të fundvitit është shumë e rëndësishëm që mund të ndihmojë gjithashtu në krijimin e një diçkaje të bukur që na pret dhe përshtatja në punë do të ishte më e lehtë më pas. Është e rëndësishme që pas orarit të punës të ne të ndërmarrim aktivitete të bukura që na pëlqejnë, aktivitete si sportive, të shijojmë disa takime me shoqërinë pas pushimeve që kemi kohë pa i takuar, të ndajmë eksperiencat e pushimeve me ta etj etj. Kjo do ta ndihmonte që përshtatja të vijë gradualisht në punë. Shtatori në fakt vjen dhe me rikthimin e nxënësve por dhe studentëve në auditore. Çfarë duhet të kenë ata parasysh që mos ta përjetojnë me stres këtë rikthim? Është një sfidë për të gjithë ky rikthim, sidomos i nxënësve, i studentëve, por edhe i mësuesve dhe i pedagogëve. Për nxënësit do sugjeroja prindërve të parapërgatisin mendërisht fëmijët për rikthimin në shkollë, pasi janë disa detyra të reja që duhen zbatuar. Të përgatisësh mendërisht fëmijën nuk do të thotë që vetëm të tregojmë rregulloren e mbajtjes së distancës apo higjienës personale. Është shumë e rëndësishme t'i përgatisim ata duke diskutuar me ta. Mund të ulemi të flasim me fëmijët tanë, të dëgjojmë çfarë pritshmërisht kanë ata për këtë rifillim, por dhe çfarë shqetësimesh kanë. Është shumë e rëndësishme që këto shqetësime ne t'i marrim seriozisht, pasi ndoshta disa herë ne thjesht fokusohemi për t'i ndarë atyre rreziqet
shëndetësore, por ndoshta shqetësimet e tyre mund të kenë të bëjnë totalisht me tjetër aspekt, kështu që është shumë e rëndësishme ti dëgjojmë, të ndajmë me ta gjithashtu shqetësimet tona për sa I përket rifillimit të punës, pasi kjo mund të ndihmojë ata të hapen, të krijojnë një mjedis bisede të hapur ku edhe ata të ndajnë mendimet e tyre. Ditët e para pas mbarimit të orarit shkollor, është shumë rëndësishme të pyetësim fëmijët si shkoi dita e tyre në shkollë. Sigurisht kjo është rëndësishme të bëhet gjatë gjithë ditit shkollor, por shumë rëndësishme të theksohet në këtë periudhën e fillimit. Do sugjeroja psikologëve shkollor të merreshin pak më tepër, sigurisht këtë vit puna e tyre do jetë pak më sfiduese, pasi shumë rëndësishme të ndihmojnë përshtatjen e fëmijëve, por edhe të mësuesve gjithashtu. Të gjithë këtë vit kanë shumë nevojën e psikologut. Zonja Perlala, unë ju falenderoj shumë që ishit këtu mëngjes me ne dhe ndat këshillat tuaja të vlefshme. Atëherë ju falenderoj shumë juve për ftesën.